Problema tjetër të nderuar të teleshikues do të vjojnë vetëm tek aktualiteti politike dhe në këtë puntat të emisionit 45 minuta, pa dyshim që në qendrën e vëmendjes është ajo që është data e zgjedhjeve 30 qershori, për opozitën nuk ekziston, për majorancën është data kushtetuese për të cilën nuk ka asnjë lëvizje. Madje nuk e luan as topi, është prehur kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Për të folur për këto, por edhe për zgjedhjet e socialistëve, për kandidatët e tyre, kam të ftuar nga drejtuesit e 12 qarqeve të Partisë Socialiste, pikërisht zotin Ilir Beqa. Mirëmbrëma, mirëseerdhe zoti Beqa. E nisa edhe me një batut, në fakt batune e bëri zoti Balla, po besoj është mirë ta dëgjojmë edhe një herë për ata që nuk na kanë ndjekur për datën 30 qershor. Nuk e luan as topi, thot zoti Balla. Le ta ndjekim një moment dhe më pas më një herë me zotin Beqa, çfarë do të thotë kjo situatë. Do presim vetëm pak çase, por ka qenë një deklaratë kryetarit të grupit parlamentar socialist Taulan Balla në seancën e sotme, ku ai ka shprehur edhe një herë vendosmërinë e majorancës në raport me datën 30 qershor. Nuk e di nëse e kemi gati. Okej, le ta ndjekim. Zgjedhjet do të mbahen më 30 qershor dhe nuk e luan as topi. Dhe ky është një fakt i pa diskutueshëm, i pa negociueshëm me askënd, sepse kushtetuta e Shqipërisë është një dokument që nuk është llastik, që mund të tërheqësh e mund ta mos ta tërheqësh. Kushtetuta është aty për të respektuar dhe Partia Socialiste e Shqipërisë është në këtë sallë për ta respektuar. Domosdoshmëria, obligimi, detyrimi që kemi ne për zhvilluar zgjedhjen 30 qershor është një lloj, sikurse dielli lind në lindje dhe përëndon në perëndim. Dhe nuk do t'japim kur mundësin Lulzim Bashës dhe bandës ti të huliganve marim peng vendin dhe të përdosin kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Zgjedhjet e 30 qershorit do t'jenë një agim i ri për gjithë Shqipërinë, për fat mirë të shpëtoj dhe Partia Demokratike nga peng marja e Lulzim Bashës. Është një augur i mirë që mas 30 qershorit edhe Partia Demokratike ketë mundësi të rinisi një histori të re. Historia e vjetër e Partisë Demokratike mbaron më 30 qershor. Dhe Shqipëria më 30 qershor nis pikërisht një histori të re, edhe të një jetë të re politike. Nuk bën Partia Socialiste marrëveshje zoti Zoti Murizi, Zoti Gjoni, Zoja Ajdari, në kurrisë kushtetus. Kur? Nuk bëjmë ne marveshje për të shkelur kushtetutën e vëndit. Kjo pra ishe, Zoti Beqa, me gjitha të në fakt, unë kam dëgjuar shpesh të thuet nuk e lëviz as topi në këto vite demokracie, po gjithë një sa herë është një shprej tjil i ka lëvizur topi të gjitha afatet. Kësa radhe, do jetë realisht i kaq i fortë të kjo datë, kjo afat, apo do të ketë negociata mes palëve? Si e gjykoni? Është ndjesë nëse po bjen për sëritje, po që ka një detyrim kushtetus. Po, kushtetuta është ndryshuar. Ose, kërkoj ndjesë, afatet janë shtyrë edhe në vitin 2006, për shumë, kur ju keni qenë në opozite, mani më në tërë. Po, vim njerë të situatë e sotme. Pra, zgjedhjet praktikisht do duhet të mbahen, është detyrim kushtetus, sepse shqiptarët kanë të drejtë njërë 4 vjetë të zgjedhin drejtuesit e pushtetit vendor, në mënyrë që ata që do të zgjidhen, të rrinë kryet punëve. E në verë kemi edhe sezonin turistik, kur pushtetit vendor ka detyra të pazëvëndësushme në mbarvajtjen e tij. Në verë pregatitemi për fillimin e vitit të shkollorë, ku për arsimin paraunivërsitar dhe për çertet kopshtet prap pushteti vendor ka detyrat pazëvendësueshme, kështu që jo vetëm për këtë detyrim kushtetues, por edhe për normalitetin e jetës, do duhet që të jenë në krye detyrës kryetarët e ri të bashkive, këshillat e ri bashkiak, në mënyrë që të vazhdojnë të zbatojnë detyrimet ndaj qytetarëve, por edhe programet e tyre. Ne
besoj se të gjithë jemi interesuar që procesi zgjedhor të jetë sa më i plot. Ne do të kishim shumë dëshirë që PD-ja të ishte në zgjedhje, në mënyrë që të provonim ku jemi me elektoratin, me çfarë jemi angazhuar, me çfarë po bëjmë, për të parë a kemi qenë në gjendje të zgjedhim kandidat të mirë për kryetar bashkie, aty ku kanë qenë që i kemi konfirmuar, apo aty ku kemi sjell për të parë, me këshillat bashkiak. Po. Nëse mund të ilustroj këta që ta po thash edhe me sondajet, një nga cëllë që bëhet në televizionin tuaj, sondajet e provojnë që ne ju bëni, keni bërë në mars, në prill, dhe bëm dhe dje, kemi në fakt do të dy pyes dhe për këtë, sepse e provojnë që kam nxjerr tabelën e kuksit ku jemi në, ne jemi në avantazh politik, por nuk mund të presim në pafundësi Partinë Demokratike. Ju thatë, afatet janë lëvizur, sigurisht në të mirë të mbajtjes zgjedhjeve, por u diskutua kriza edhe para dy vjetësh. U bën shumë ndryshime. Ndoshta u kapërcyen disa afate administrative regjistrimi. Po, po. Me interesin e ditës së zgjedhjeve. Jo, dita e zgjedhjeve. Nuk po flas për 2017. Po mund të 2016. Po flas për 10 pikat e zotit Basha, të cilat janë tërësisht teknike, nuk janë pika politike. Po, mund t'i marrim për shembull. Po. Nuk e di nëse i kam, nuk do mbase i nxjerr, po aty flitet për listat për shembull. Flitet për administratën, flitet pra për ndërhyrjet, pra janë çështje teknike. Pra Basha nuk është se në përmjet atyre pikave... Basha ka kërkuar rreth parë të shkojnë zgjedhje me një qeveri që nuk është Edi Rama kryeministër. Që kjo është po absurditet në një demokraci parlamentare. Për të tjerat, po, ne i ftojmë të ulemi në dialog, të shikojmë qa ka nevoj të përmirësoj, edhe burëm ajtë i ndryshojmë. Qoftë ligje, qoftë vendime qeverie, qoftë udhëzime të tjera. Nga këtu i pamje jemi hapur, po le t'i marrim rreth dhe le t'i ilustrojmë për të parë nëse janë kërkesa apo janë sebeb. Sepse nga njëra anë kemi një deklarim të qartë Partisë Demokratike që thotë që nuk bëj zgjedhje me Edi Ramën kryeministër. Po. Dhe nga ana tjetër pastaj kemi dhe propozime të tjera që ne jemi të hapur për të dialoguar me ato. Megjithatë, zoti për të dialoguar do duhet ulësh tavolinë. Po, nëse palët ulën tavolinë, pra dhe shkojnë drejt një marrëveshje, do ishte pak e pamundur për opozitën që të merrte pjesë në zgjedhjet 30 qershorë, sepse edhe koha nuk mjafton tash. Po kush ja humbi kohën opozitës? Vet bërja të zgjedhjeve. Po mirë, ajo çfarë ka kaluar, ka kaluar. Vet bërja të zgjedhjeve. Ne kemi realitet të ri. Po ne zoti Beqej, mund të krijojmë në Shqipëri precedentin, po, që me tekat partive politike të shkatërrojnë procesin demokratik. Edhe parlamentare, edhe zgjedh, edhe zgjedhore. Megjithatë, sepse kshu mund të fusim vendin në një qerfë, të cilët në mënyrë të vazhdueshme çdo palë që humbet apo që shikon sipas sondazheve që nuk fiton dot gjë, të krijojë sebebe për të shtyr në apo më mirë për të zvarritur proceset politike dhe për pasoj për të marrë edhe në zvarr edhe vendin. Megjithatë, zoti Beqej, nëse Partia Demokratike nuk hyn në zgjedhje, ju rezikoni, për përdor termin në pak pejorativ, rezikoni të merrni të 61 bashkisë, sepse kandidatët e Bindjes Demokratike, për shkak edhe të periudhës së shkurtër, nuk kanë aftësinë ose mundësinë që t'ju rivalizojnë. Thjesht janë aty për të bërë atë de facto garën, por nuk mundet që ata të jenë të marrin të paktën një bashki. Çfarë do të thash, a për bën një rrezik të madh që vendi të drejtohet nga një parti e vetme? Po midis rrezikut që vendi në gusht jetë në kaos, që në gusht mos punojnë shërbimet e gjelbrimit, shërbimet e pastrimit, shërbimet e ujësjellësave, shërbimet e riparimit të shkollave dhe të kopshteve, për të filluar normalisht. Po, administrata do të punojë, mjafton nuk është kryetari i bashkisë, po administrata punon. Vendimet e nevojshme po për të vënë përpara me këshillin bashkiak, punët e tyre kush do i bëj? Ka vendime të gjykatës kushtetuese në Shqipëri që thonë që nuk rri dot pasi të mbarojë mandati. Erjon Veliaj nuk del dot në zyr në datën 2 gusht. E ka të ndaluar me kushtetut. Me vendim të gjykatës kushtetuese. Kush do të drejtojë punët e bashkisë përpara? Kush do të nxjerrë urdhra? Qoftë administrativ. Po bëjmë kaq thjesht. Dakor, unë kuptoj që do ishte mirë të kishim garë, dhe sigurisht ne ndoshta nuk do të fitonin gjitha, por ne jemi të përgatitur për të garuar dënjësisht në 61 bashkitë.
dhe unë them me përgjegjësit plot, politike, po dhe qytetare që ne kandidatët 6-1 i kemi të përgatitur për të urvallu me PD-n. Nuk është se ndruam do kënd, me qënë se tashti nuk ka garë. Nga bashkia më e madhe, deri te bashkia më e vogë. Aty ku kemi vetë si PS, apo aty ku jemi në aliancë. Jo, ky argumenti juaj ligjor në fakt është interesant. Jo ligjor, po dhe praktik. Fakti që përdiqme. Nuk punojnë kryetarët e bashkisë, po tani në mungesë gjykatës kushtetuese apo është një vendim që tash. Vendimi marr prej kohë, nuk është, marri... është, jo, është një vendim i marr prej kohë, që ka krijuar precedenti ligjor. Nuk ka edhe sepse ishte gjykata kushtetuese sot, nuk mund të rrezonte një vendim të marr nga gjykata kushtetuese para disa vitesh. Mund ta hulumtoni këtë vendim, mund të pyesni kryetarët e bashkisë, kanë bërë një betim. Mos gaboj Rënveli është zbatuar në 30 korrik, mos gaboj Rënveli. Nuk rri dot më gjatë, sepse nuk mund të rri dot. Pas 2 gushtit asnjë kryetar bashkie në vend nuk mund. Nuk mund të rri nga dita që ka filluar mandati. Nga dita që ka filluar mandati. Ka pengesë. Ka boshllëk për të vepruar. Atëherë kush do ta drejtoj trupën administrative? Atë le t'i themi asaj që është një kompromis i mundshëm zoti Beqej, se besoj këtë informacion që keni ju e kanë dhënë ndërkombëtarët. Apo jo, që pas periudhës. Besoj se po, unë kam si një njëri që merren me politikë, po ata që janë më afër, që njohin më shumë ligjet, procesin ligjor, pushtetin vendor, duhet ta kenë patjetër këtë informacion. Patjetër. Që do të thotë që nëse palët po kërkojnë ose ndërkombëtarët po kërkojnë një marrëveshje me mes jush dhe Partisë Demokratike, për çfarë marrëveshje po kërkohet? Që të hyjë opozita në 30 qershor apo të ketë një qoftë edhe një shtyrje pastën një javore, dy javore. Të jepen garancitë maksimale brenda kuadrit kushtetues që të jetë prej pjesë e procesit zgjedhor në 30 qershor. Ka akoma kohë derisa të përgatiten fletë e votimit. Që do të thotë. Ne kemi regjistruar kandidatët. Po, kanë kaluar zoti. Më fal, ne kemi regjistruar kandidatët, po deri në 22 maj ka hapësirë për shembull, për ilustrim për të bërë saksimet edhe plotësimin e dokumentacionit. Dhe edhe në 2017 u ka përcyer në fatet administrative me vendime të atyre që marrin vendime për zgjedhjet, për një arsye të thjeshtë, u thash, prevalon interesi që të kemi proces sa më të plotë dhe përfaqësim sa më plot të njerëzve që marrin pjesë në zgjedhje në 30 qershor. Po ky interes i vendit. I vendit nuk mund të prevalojë edhe në raport me atë datë 2 gusht që ju përmendën për shkak? Po ka një vendim që ka kushtetuese po e them. Dhe ai nuk ndryshon, siç ka një datë zgjedhjes. Ndërsa afati i regjistrimit të Ilir Beqes kandidat nga 13-a deri me 23 është një çështje. Pra ju më thoni zoti Beqe që deri me datë 22 është mundësia që opozita të kandidojë të sjellë kandidatët? Është një mundësi. Po gjithashtu do duhet të ketë një vendimarrje për të kaluar. Është një marrëveshje, po mundësia është. Është një hapësirë. Është një hapësirë. Mund të ketë dhe tjera. Unë nuk jam njeriu që i njoh me detaje zgjedhjet për të thënë që kjo është e fundit, por është një nga hapësirat. Zoti Beqe, çfarë mund të ofronte, çfarë ndryshimesh mund të ofronte majoranca ndaj opozitës që ajo të merrte pjesë në zgjedhje? Përveç kushtit që ju thoni që është panegocueshëm me Tiranën. Duke marrë një kërkesën e tyre, për t'i dhënë atyre bindjet që ato kanë sot dyshime. Unë mendoj se nuk ka pse të ketë dyshime. Megjithatë, se çfarë është mendjen e PD-s apo të opozitës, jemi të gatshëm bulum turimi ti dëgjoj, të flasim, po nëse ti ke Tiranën. Dhe unë do flas me kë. Që të këto janë palit politikën Shqipëri. Nga data 16 dhe 22 janë 6 ditë interesante që mund të jenë pjesë edhe një dialogu të mundshëm. Keni informacione që ka lëvizje, zoti Beqej? Unë nuk kam në informacion të detajuar. Qoftë edhe me faktorët ndërkombëtarë. Unë vetë, por sigurisht komunikimet vazhdojnë me faktorët politik në vend dhe me faktor ndërkombëtar. Unë vetë nuk është se kam ndonjë. Jo, e qartë. Informacion konkret. Ju pyes ju, ju them me partinë socialiste. Aq më tepër që besoj se është në sensin më normal të komunikimeve që bëhen, që edhe nëse ka, s'kam pse të bëhen publike, sepse ato pastaj edhe minohen. E qartë. Por ju nuk e shikoni kaq pesimiste siç e shef një pjesë se ka një jo, shumë shpresë nuk kam. Them që ka hapësirë, por nuk shoh shumë shpresë. Ka një pesimizëm edhe në opinionin publik se si do të shkohet në 30 qershor me këtë situatë pa precedent. Sepse un them që edhe opozita përveç se bën sondazhe vet, lexon dhe sondazhet e pavarur që bëhen. Dhe po e përsëris, ato sondazhe që ka prej muajsh është humbse kudo. Ne në fakt me që përmendët sondazhet, ne kemi nxjerr dje publikuar sondazhet e datës 15 maj,
Kam nxjerr tre tabela, votën kombëtare dhe votat e Kuksit ku ju jeni drejtues, si dhe të Dibrës ku keni qenë edhe drejtues. Do të shikoja pak tabelën qendrore të votës kombëtare, lutem regjis. Për të parë dhe një koment nga ju zoti Beqej. Vetëm pak çaste. Ndërkohë po, kjo është nëse sot do të kishte zgjedhje përgjithshme, në fakt kjo është për zgjedhje e parakohshme, por gjithsesi tregon një projeksion të votës. 50 deri në 54 mandate merr Partia Socialiste, m'fali, përqindje 33 deri në 37% është Partia Demokratike, LSI 4 deri në 6 dhe partitë tjera PDU 1 deri në 3, FRD 0 deri në 1, 2 deri në 4 Bindje Demokratike. Tani kjo është një tabelë zoti Beqej që tregon se ju e keni majorancën edhe nëse bëhen zgjedhje parakohshme. Dua t'ju bëj një pyetje të drejtë për drejtë. Atëherë, pse nuk, nëse besoj dhe ju keni sondazhet tuaja si parti, nëse jeni të bindur që jeni triumfues, pse nuk e çoni vendin zgjedhje parakohshme dhe ta qetësoni situatën politike? Së pari, siç bëhet në çdo vend të Evropës. Së pari, ka një ngërç. Së pari ne kemi zgjedhjet vendore një. Po. Dhe kemi detyrim të bëjmë ato. Së dyti, ne jemi parti që qeverisim. Kemi marrë një mandat këtë veçar, kemi marrë të angazhime, duam t'i zbatojmë, dhe për fatin tim të mirë, në këtë studio, po edhe për fatin ton të mirë, ende mas 6 vjetës pushtet, sondazhi juaj të regon që ne kemi sot këtë mbështetjen po. Po që do të thotë, deri sa kemi këtë mbështetjen popull, okay. Nuk ka një ndryshim të besimit shqiptarëve ndaj atyre që i kanë votuar para 2 vjetësh. Po shumë mirë, mund ta keni më të thjeshtë. Është janë ato që quhen valvula shkarkimi. Në Maqedoni Gruevski ka bërë ka vër 3 apo 4 herë zgjedhje parakohshme sa herë që e ka parë një situatë dhe ku kishte të dhëna që ishte fitues ai e çonte vendin para zgjedhje parakohshme fitonte prap. Pse nuk e bën se i kthehemi edhe asaj çuditse nga zoti Berisha, edhe ai nuk bënte kurse asë imagjinonte zgjedhje parakohshme. Pse ju si bëni? E para kemi zgjedhjet vendore për bërë detyrim. E dyta, ja po i bëjmë. Ata prap s'do futen, a prap s'do njohin rezultatin. Çka kemi bërë asgjë? Çfarë shpresë kam unë apo ne si PS që në zgjedhjet parakohshme politike ata futen dhe rezultatin e zgjedhjeve e pranojnë përsëri? Çka do ndryshojnë në mendjen e drejtuesve të opozitës, e leadershipit të opozitës, nëse ata futen dhe ky është, ja ku është rezultati. Zgjedhjet janë përfunduara. Ja ku janë. Prandaj ata thonë ti ke Dirama, si ti ke Dirama? Dirama ikën me votë. Në një proces normal. Dhe ndërkohë e Dirama u bëri një sfidë. I tha, futurin zgjedhjet vendore. Dhe nëse fitoni një më shumë, në shtator bëjmë zgjedhjet parakohshme. Besoj, e këtë ndjekur. Deklarat publike e ti, e ka bërë në qëndër... Vetëm që kishe diçka, zoti Beqej. Rama ju referua njësive bashkiake. Por, a do kishe qenë më ndershme ti referoj votës kombëtare? Po, ky është detaj, ma. Ja më ku është vota kombëtare. Vota kombëtare e di edhe Rama. Si që tashi e ka dhe ty. Po, ky është detaj. Unë po të them, të gatshëm, bëjmë vendore, lexojmë votën e vendorëve, dhe pa dyshim, buro, dhe bile, nëse ju me thoni që e ka bërë me njësi, i ka bërë një lëshim opozitës. Dhe ne jemi sigur që të fitojmë Tiranë me 50.000 vota, më shumë se që mund të jenë 10 bashkitë vogla diferenca. Dhe prapë i ka bërë një lëshim, apo jo? Njësi, po, është ndryshe nga jo që ju sa po të nduhet të thoni. Vota kombëtare mund llogaritet edhe me opozitën e bashkuar, PD-LSI. Gjithë ajo opozitë, opozita zgjedhin ata, nuk e zgjedhin ne opozitën. Këto janë, ky është rezultati. Kalojmë në Kukës, aty ku do doja një koment nga zoti Beqej, i cili është në fakt edhe drejtues politik i qarkut Kukësit për Partinë Socialiste, nëse regjia ka gati. Sondazhi për bashkinë e Kukësit ku kandidon Safet Gjici. Pse vendoset zotin Gjici, zoti Beqej, derisa të vinte Kukësi? Ja, këtu është, kjo është tabela e Kukësit. Sepse zoti Gjici është një figurë që është rritur këto vite në sytë opinionit publik, ka bërë dhe detyrën e prefektit to në të qarkë, ka qenë në listën e deputetëve para 2 vjetësh, ku ne në të qarkë kemi padur rezultatin në total të votave
më spektakolar të mundshëm, nëse do të kishim vazhduar ai qark me 4 mandate, ne kishim dalë barazim. Ne kishim marrë 2 mandate. Kishim marrë 2 mandate. Sigurisht ai ka i kontribut publik në qytet edhe me angazhimin e tij dashamirës me sportin, duke e sjell kuksin gjithmonë më tepër në një pikë referimi kombëtare edhe në sport. Po ndërkohë që edhe këtu në Kukës, me gjithë faktin që vazhdon të ngelet një nga qarqet më pak zhvilluara të vendit. Me gjithë problem të madh. Po si ishte mundur? Politik që na u krijua në vjet në prill. Me taksat pikërisht. Kjo duhet fakti, të ishte fakti që ne kërkuam falje. Reflektuam, korrigjuam gabimin ton, po ndërkohë nuk është se mas asti, po themi, konflikti që patëm, e abandonuam Kukësin. Qeveria ka qenë vendosur që të vazhdojmë me zhvillimin e Kukësit, po dhe të tre bashkive të qarkut Kukës. Ne u angazhuam dhe të paktën kemi vënë në vi aeroportin e dytë kombëtar të vendit, që unë besoj do të japë një zhvillim shumë të madh gjitha sezonë, po sidomos Kukësit, me vendet e punës direkte, po sidomos indirekte, që do të krijohen aty. Po bëjmë një investim të rëndësishëm në spitalin rajonal të Kukësit që po zbatohet, bëjmë i gati të fillojmë stadiumin, dhe ndërkohë po dal pak nga Kukësi, po ju them. Po, po. Në këto 6 vite, qendra e Bajramcurit dhe qendra e Krumës, pra ku është qytetet që janë qendrat bashkive, kanë ndryshimin që se kanë njohur për 20 vjet. Zoti Begjej, duhet pranuar që në këtë moment ju e keni, le të themi, përkrahje ndërkombëtare në raport më tepër se sa ta ketë opozita. Megjithatë, përgjegjësia për këtë vend më e madhe është juaj, se është majorancë. Dhe edhe njëherë i kthehemi edhe njëherë faktit se shoh shpeshherë një gjuhë, edhe gjuha juaj në fakt sot ishte shumë brenda konturave edhe të një politikanit të moderuar, por shumë herë një gjuhë arrogante nga majoranca për jo vetëm për 30 qershorin, por edhe për këtë mbështetje ndërkombëtare që e ka me vete. Mosvall duhet të jeni më modest edhe në raport me opozitën, në raport me qytetarët. Më duket se nuk është se përgjithsisht, më duket se s'kemi përdorur një fjalor triumfalist. Okej, po si kjo e ballës për shkak të thua se luan as topi, në një farë mënyrë tregon një lloj prepotence që kjo është dhe nuk kemi ç'bëhet. Pra mos vallë ju keni duhet të reflektoni këtë drejtim. Unë do ta quaja vendosmëri, sepse duhet të kemi parasysh që në njerëzit që nuk janë brenda PD-s, jo vetëm politikanë si mbështetës, ka mbështetës të smajtës, të PS-s, të koalicionit tonë, ka dhe njerëz që janë, dhe në fund të fundit, ka dhe njerëz që me logikë të ftohtë, kuptojnë, madje mirë kuptojnë që krijimi një precedenti, shtyrje, kalimin qeveri që nuk zgjidhet nga populli, është shumë i rrezikshëm afatgjatë për vend. Kështu që prandaj unë përgjithsisht nuk kam parë asnjë gjuhë shumë prepotente të kryeministit. Madje nëse ja, unë mund për shembull të kujtohet konferenca e fundit kur u pyet nga një gazetar çfarë do t'i ofroni Bashës, kafe, çaj, limonadë. Pra në fund është koha që të jemi serioz me këtë vend, kjo është pyetja. Po, hajde të ulemi për dialog. Kjo është dhe nuk thuhet se çfarë do dialogohet, nuk thuhet në konferencë për shtyp në distancë me kundërshtarin politik. Vjet dhe ulet jo për të fituar njëri dhe për të humbur tjetrin, por të dalë e mira e përgjithshme, procesi në përbashkësi dhe sigurisht palët mos dalin asnjëra të humbura, se ndryshe nuk fillohet dialogu me mosbesim. Por nëse do duhet ne të kishim qenë prepotent, mund ta kishim bërë me policinë, sepse pamjetet të hënës, kur njerëz vinë para detyrisë policisë Tiranë, dhe edhin shishe molotov, dhe policit janë aty, është një lloj qetësie olimpike nga forcat e policisë që janë aty për të ruajtur... Ja, nuk thash për policinë, thash për politikën, që aroganca që vjen nga gjuhë e politikës. Po të kishte në qëllim që ne të ishim triumfalist apo prepotent, mund të kishim ndikuar tek Ministria e Brendshme, shtyrën e drejtojmë ne politikisht, apo jo? Një nga eksponentët pranë Partisë Demokratike, në fakt, kërë unë e kisha të martë në këtë studio, kërë e pyeta se qëfar kërkon opozita, më tha, mjafton të ikë Rama dhe ne më hyrë me njëherë në zjerë. Po si t'ikë Rama?
socialistët vendosin kryeministë tjetër. Po kush e zgjedh? Si e thonë? E zgjedhin kundërshtarin ata? Po çfarë logjike është kjo? Ti ke nga kryetari i partisë, po ti ke nga kryeministri. Për një moment ti ke nga qeveria. Po, edhe një herë. Se ju kujtoj ju jeni socialistë vjetër, keni ndruar 3 kryeministra brenda 8 viteve në mandatin në periudhën e parë socialiste. Problemi është ky. Nëse e ndrojmë kryeministrin e vendosim ne socialistët, nuk imponohet kundërshtari. Jo, dakord, ju e vendosni, por për të dhënë një frymëmarrje situatës. Këto janë diversione të shëmtuara. Është politike para 20 viteve kjo dashin. Nxir dikë një dalje me një gazet, gjej një të mërzitur, të thapi një lajm, të sajë një titull ku më shumë rëndësi ka titulli se sa lajmi vet. Nuk zgjidhet kundërshtari në betejë politike. As në sport. Kundërshtari është ai që është. Ne, duke qenë mazhorancë, kemi për detyrë të garantojmë çik më shumë edhe zbatimin e rregullave. E morëm një vendim para pak ditësh. Masi qershorit s'ka më as kandidate politike, as qelita. Në Shqipëri kemi jetu, me qënë se përkujtuat që... Jo, vendim pozitiv, pa dyshim. Jemi të satërëshëm. Por... Si e si, për t'i dhënë me kuptu që në proces elektoral nuk duham të ndikojmë, sepse ne që jemi në qeveri kemi 2 vjetë, apo në ato bashkim që jemi drejtuar kemi 4 vjetë, që punojmë ditë për ditë, për të përgatit për këtë ditë zgjedhjesh. Me gjitha të, zoti Beqaj, pavarësisht se ju thatë që ka hequr dorë qeveria nga tendrat, por një nga akuzat më të mëdha që i bëhet qeverisë në këto 6 vite shpikërisht koncesionet e pa, si thua, pa kriter. Po këtë e ndjeni që duhet paktën duhet kishit punu ose duhet ta kishit bërë më mirë dhe të mos kishe kaj shumë akuzat të cilat mbeten pa vërtetuar, sigurisht, se ne kemi sistem drejtësie, por... Për të bërë më mirë, ka vënë gjithmonë. Ndoshta mund të kërkoj temën e një emisionin vete, po në Shqipëri, më shumë koncesione janë bërë para se të fillojmë ne. Ne jemi akuzuar më shumë, por më shumë koncesione në numër, në vlerë, në sektori etik, janë bërë pa ardhur ne në qeverisje. 2 minuta, flasim si qytetar, me çfarë identifikoheni ju? Si qytetar, me çfarë identifikoheni? Kur të pyet një policë kush je, çfarë i tregon? Kartën identiteti. Po, kush e bën kartën identiteti në Shqipëri sot? Një koncesion i dhënë nga koha po mira. Para se dimë në qeveri. Po. E dyta, u thonë makinti? Po. E kontrollon periodikisht makinën për sigurinë tënde dhe të udhëtarëve të tjerë në rrugë? Po. Ku e kontrollon? Ku e bën sigurinë? Në një koncesion tjetër. 2, shumë mirë. E furnizon makinën me karburant? Po. Po, ku markohet ajo karburanti për cilësinë dhe evazionin fiskal? Një tjetër koncesion. E pra, një jetë e përditshme në derën e gjithë së cilit. Ju akuzoni se i keni bërë me vlerat më të mëdha koncesion. Kujt vlerat? Kush jeton? Koncesionet e shëndetësi, koncesionet e infrastrukturës. Arrim të shëndetësia me që si jam unë këtu? Po. MUPD-ja më ka padit në prokurori. Që do të thotë, unë jam shumë i qetë sot, sepse ju thatë para pak, thatë ajo mbetë për të provuar. Është provuar, por mund të rihapet nesër sërish me një sistem të ri drejtësie. Se çfarë e mirë presim? Jo vetëm për ju, po çdo çështje, për çdo çështje. E mirë presim, ata e po e vonojnë reformën drejtësi. Ka qenë 2016 që i kanë vonuar hap pas hapi ngritjen e trupave fillimisht të vettingut, etj. Derisa sot me drejtë themi që kemi ngelur pas gjykatës shtetëruese, por sa më shumë kemi ngelur dhe pak muaj kanë ngelur, sepse KPK-ja dhe trupa tjetër ka filluar të funksionoj për të përgatitur për zgjedhjen e antarëve të gjykatës kushtetuese. I marrim shëndetësi, marrim gjendë më të thjeshtë, dializë. Ne kemi në Shqipëri, sot kishim për para se të bënim të koncesion, një trup njerëzve që e kishim shërbim jetik, kishim një tarif për caktuar me vendim qeveria, dhe kishim 60% të ofroj nga privatët, 20% të ofroj nga shteti. Dhe kishim, privatët ofrojnë aty ku kishin interes, në zonën e caktuar as kishin interes. Atëherë çfarë bëmë ne? Edhe korçarët s'ka nevojë të vinë në Elbasan apo Tiranë, ta bëjnë kosh me tjetër tarif, po me privat. Vim tek çekapi famshëm. Çekapi debatin e parë ka patur duhet apo s'duhet. Pastaj instrumenti me të cilin ai po zbatohet ku në fakt në rastin e çekapit koncesionari mbështet procesin. Sot që flasim, ka më shumë se 40.000 vetë që e bëjnë çdo muaj me dëshirën e tyre.
Okej, megjithatë se mos hym në detaje. Pikërisht pra, mos hym në detaje, zoti. Mund të kërkoj temë vetë. Zoti Beqe, megjithatë një pyetje të përgjithshme unë do t'ua bëj, sepse një nga armët e forta të jo vetëm tuajt, por të gjithë mazhurancës në raport me opozitën është se gjithçka që po bën opozita sot lidhet me drejtsinë, me spakun, me të gjitha këto institucione të reja. Por është një drejtësi që nëse do të funksionojë siç duhet, duhet t'i kap të dyja palët, besoj, bien dakord. Sigurisht. Dhe pse pyetja është si është e mundur që kjo mazhurancë si ka dhe kjo zullumet e veta, pavarësisht se ku i ka. Është kaq e qetë ndërkohë opozita që nga kaq apo i ka i kaq e tensionuar. Pra kjo është një alibi që jo, sepse ne kemi qenë të qartë që në fillim do ta bëjmë reformën drejtësi pavarësisht se kush do të jenë pasojë. Edhe Ilir Beqe ndjehet i qetë për këtë që do të ndodhë nesër, pavarësisht se un po ju them i kam patur dy çështje në prokurori. Një të filluar nga prokuroria kryesisht, një me paditë të PD-s kanë qenë deklarata publike. Kështu që është shumë e madhe reforma drejtësi sepse interesi i Ilir Beqës, i një politikan i caktuar kushdo qoftë. Sepse ajo çfarë fillon mes fillimit të zbatimit të PD-s është një ndryshim cilësor për vendin, për besimin që duhet të kenë qytetarët tek sistemi i drejtësisë. Sepse është ndoshta halka e fundit që qytetar ndihet i mbrojtur në vendin ku jeton. Dhe çdo proces, sepse kjo është pyetja, un kam folur edhe me prokuror dhe ata kanë këtë merak zoti Beqa, që po i preke pak prokuror, po politikan thon, të vjen goditja ose në mënyrën përse i përket ndërhyrjes nga dyja krahët. Pra kjo është pyetja, a do ta arrit nëse drejtësia si e gjykoni? Që mos të ketë ndikimin e kësaj mazhurance e asaj që do vinë nesër. Besoj se pa hyrë detaje. Po, pa hyrë detaje, padyshim. Bashkë me asistencën teknike të truave të ndryshme specializuara ndërkombëtare, po. Është ndërtuar ose është konceptuar se ndërtimi është në rrugë sipër, por edhe që politika të jetë sa më pak e ndikuar. Po. Kjo ka qenë arsyeja që prokurori i përgjithshëm s'ka më fuqitë prokurorët. Përveç se është një drejtues administrativ dhe protokollar i prokurorisë përgjithshme. Kjo ka qenë arsyeja që ka ndryshuar mënyra e emërimeve në prokurori dhe në gjyqësor me dy trupat që janë ngritur. Kjo ka qenë arsyeja që prokurori nuk mund ta mbajë më dosin pambarimisht, por nëse vendos ta pushoj apo ta çoj për mëtej, duhet të shkojë të marrë një leje paraprake në gjykatë. Unë nuk jam një njohës me detaje i reformës, por këto janë parimet përgjithshme me cilët është konceptuar sistemi i ri i drejtësisë. Kthehemi tani, megjithëse kemi edhe pak minuta tek fushata e socialistëve. 61 kandidat, nuk e di, keni patur cilat kanë qenë dilemat më të mëdha për cilat bashki? Është procesi i përzgjedhjes kandidatëve, është një proces që ka vazhduar, ku sigurisht deri në mbledhjen e kryesisë ditën e shtunë ka patur proces ku sipas qarqeve, ashtu siç ne bëjmë dhe detyrën politike, kemi patur diskutime me drejtuesit e lartë të partisë në vijimësi, po përgjithsisht në mbledhjen e kryesisë atë ditë të shtunën ne hym vetëm me 2-3 momente, të cilat i zgjidhën deri shtunën mbas ditës që ishin bashki e Selenicës, dhe Peqinit. E Peqinit, e Hasit. Bashki të vogla, pse bashki... ka i shumë kokçarje për tre bashki të vogla? Jo, të shi nga paradite në mas dite, së është një kokçarje madhe, pastaj okay. Në një jetë njerëzore, ku ti kërkon gjithmonë të kesh kandidat i cili tjetë edhe përfaqësues, edhe të të garantoj. Fitore, se ju a thash, ne kemi përzgjedhë kandidatet për qënë garus me përdëm zgjedhin. Nuk kemi përzgjedhë asë njërin për tyre që me qënë se fusha është bosh, të emrojmë dikë. Në fakt, përsa i përket Durrësit, kanë nisur me njëra akuzat e para për zonjën Sako Mosgaboj që keni përzgjedhur si njëri e varur nga Vangjush Daku dhe për rjedhoj e varur nga falangat e krimit, kështu e ka sulmuar lideri opozitar Basha. Keni një reagim, një përgjigje? Po, tashi Basha t'i qka do thoshtë. Së mund të rritë e pa thënë një gjë. A shuhet pat i më të kollajshme, gjej një zonjë nderuar, cile ka 6 vjetë që drejton tatimet në Durrës. Po të kishë qenë ka që lidhur me krimin nëpërmjet gjoja Dakos, nuk dhe kështë e kur sypë të doja 6 vjetë, se t'jesh drejtues e të tatimore në një qytet apo bashkit madhe, si Durrësi, ku ka biznes në mëdhaja, ku
ku ka ekonomi, ku është porti, ku ka industri e tjere tjere, sigurisht që ka probleme. Nëse do të kishtë qenë e tjilë, do të kishtë falë për dëja, e cila vetëm shpike dhe sajon. Unë kam dëgjuar akuzat personale që më kam bërë ndaj meje, Gjulzim Basha, dhe pasaj avokati din gjyqë, thotë, jepa i ka falë politikisht. Në fakt, beqë, ta nisi me, ta përfundoj me këto akuza. Mua personalisht nuk është se më bërë shumë përshtypje se e njof gjuhën e politikës, sa jenë në pushtet të sulmojnë shumë ashpër, më pas harojnë akuzat. Si ndjet Ilir Beqë tani që është në, nuk është më në objektivin e sulmeve të opozitës? Sigurisht më konform. Keni komunikime ish deputet demokrat? Keni, le të themi, komunikime emisore, jo... Kam komunikime me ish deputet demokrat që janë kryesisht njofje që vinë edhe para politikës. Nuk është se kam komunikime me shumë njerëz që cilët janë sot në lidhjen e PD-s dhe cilët i kam njohur gjatë procesit politik, jetës politike. Një pjesë e mirë e tyre unë i kam njohur si gjithë qytetarë siç jemi ne, do të thonë edhe më parë. Keni ambicie sërish për të bërë ministër zoti Beqaj? Apo e keni mbyllur? Unë jam politikan, mendoj se ende kam moshë për të vazhduar politik, dhe të qenurit ministër është një nga detyrat e rëndësishme, por mas 2 vjetësh ca që jam larguar, edhe si deputet, ka hapësirë për të kontribuar. Nëse një ditë caktuar mund të krijohet prapë kjo mundësi, do ta vlerësoj në atë moment. E bëj këtë pyetje se ka ngaluar tashmë jeni me një logjik më të ftohtë, sigurisht që një personalitet politik nuk mund nuk është e thënë të rritë të rjetën ministër për periudhën që është, por aktualisht që ne flasim ose më mirë e keni reflektuar pse ju largoi Rama nga kabineti? Keni një përgjigje sipas jush? Për akuzat e opozitës apo kishte arsye tjetër? Besoj se edhe ato akuza kanë ndikuar në krimin e një opinioni jo pozitiv për çfarë ndodhte në sektor, dhe ka padur një lloj, le të themi, mos përputhje midis çfarë ne realisht po bëni mirë në sektor dhe çfarë ndoshta nuk perceptohej siç duhet, edhe prej faktit që sulmohesha unë si ministër, por ndërkohë besoj se sidomos në atë moment për ne edhe zgjedhjet e 2017 ishin jashtëzakonisht rëndësishme. Ne ishin përgatitur që të kishim rezultat sa më të mirë mundësisht duke garantuar majorancën vetë si forë qeverise. No. Dhe në atë moment, sigurisht që interesi politik i PS-s dhe gjithë saj ishte që të angazhoheshim maksimalisht në atë fushatë zgjedhore. Zotë Beqaj, ishte kënaqësi që ju kisha në 45 minuta. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, kemi ndjekur intervistën me deputetin e Partisë Socialiste, zotin Ilir Beqaj. Natën e mirë dhe miru pafshim.